Ndërruar shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin tema. Mirë po, fillimisht ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën e sotme. Zgjedhjet e suksesshme test për demokracinë vlerëson komuniteti ndërkombëtar. Parlamenti Evropian mbështet Kosovën drejt Bashkimit Evropian. U përrua ndryqimi i parë diellor në Ferizaj. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në qëto pikë të ujë. Ujë lupeten. Fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Me rastin e ditës së mbajtjes së zgjedhjeve lokale në Kosovë, përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian dhe shefi zyres së BE-s në Kosovë, shefat e misioneve të vendeve anëtare të BE-s në Kosovë dhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, lëshuan një komunikat të përbashkët. Në të ndër të tjera thuhet se kjo do të jetë hera e parë që zgjedhjet lokale mbahen në të gjithë komunat e Kosovës në përputhje me ligjin e Kosovës. Zgjedhjet e suksesme do të jenë një hap i rëndësishëm në zbatimin e marrëveshjes së dialogut të 19 prillit dhe në normalizimin e sistemit komunal në Kosovën. Njësi madhse për suksesin e këtyre zgjedhjeve do të jetë nëse ato do të rezultojnë me zgjedhjen e liderëve legjitim në secilën komunë në Kosovë, të zgjedhur në një proces të paparregullsi dhe pa të meta që ka ndodhur në të kaluarën. Është e një rëndësie jetike që zgjedhjet të mbahen në tërë Kosovën në mënyrë të qetë dhe paqësore, thuhet në komunikat. Parlamenti Evropian ka përkrahur Kosovën në të gjitha proceset e saj dhe përkraja do të vazhdojë edhe në të ardhmen, sidomos kur bëhet fjalë për procesin e liberalizimit të vizave. Kështu deklaroi kryetari i delegacionit të Parlamentit Evropian për Evropën Juglindore, Eduard Kukan, pas një takimi që pati me kryetarin e kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, në kuadër të takimit dyditor ndër parlamentar Parlamenti Evropian Kosova. Ku kanë thënë se mbarvajtja e duhur e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit do të ndihmoj vazhdimin e dialogut Prishtinë-Beograd, i cili, siç tha ai, ka sjellë rezultate pozitive. Ku ka në konferencë për media me kryeparlamentarin Krasniqi, tha se Parlamenti Evropian çështjen e liberalizimit të vizave për kosovarët do ta diskutojë edhe në Komisionin Evropian. Qeveria e Kosovës miratoi projekt ligjin për buxhetin e Kosovës për vitin 2014 në shumë 1 miliard 590 milion euro. Me këtë rast, ministri i Financave Besim Beçaj tha se ky buxhet mundëson projekte kapitale të parapara si dhe mundëson ngritjen e pagave për vitin e ardhshëm. Buxheti parashë reformat e qeverisë në shëndetësi, arsim, bujqësi e të tjera. Gjithashtu parashë rritjen e buxhetit edhe për komuna. Pjesa e rrugës e Popeja e Zercit nga fillimi i saj deri në dalje të qytetit në drejtim të Nerodimës u ndriçua sonte nga poçe eficiente me energji të siguruar nga panele diellore. Është ky ndriçim i parë i këtij lloji në Ferizaj, por u tha se nuk do të jetë i fundit. Atë që e kanë filluar prej vitesh vendet perëndimore e filloi sonte edhe Ferizaj. Për herë të parë në këtë qytet, ndriçuan poçet që furnizohen me energji elektrike duke shpëtëzuar si burim rrezet e diellit. Përmes një projekti të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal, Ferizaj e ka ndërtuar tashmë rrjetin e ndriçimit vetëm për pjesën e rrugës e Popeja e Jezersit deri në dalje të qytetit. Mirë po, kjo pjesë përbën vetëm fazën e parë të projektit.
pjesa e dytë që pritet të vazhdoj në të ardhmen, do të ndriçoj këtë rrugë deri tek vendi i quajtur Ura e Islamit. Autoritetet komunale e quajtën veçanërisht të rëndësishëm ndriçimin e sapo përuruar, me që për herë të parë në Ferizaj po nis për hapja dhe shfrytëzimi i energjisë që sigurohet nga burime jo konvencionale. Sipas tyre, ky nuk do të jetë projekti i fundit i këtij lloji, duke qenë se e ardhmja i takon energjisë alternative, e cila në fillim është më e shtrenjtë, por shpaguhet më vonë, pasi sigurohet energji falas dhe pa e ndotur mjedisin jetësor. Kompania ESC, e cila është bartëse e këtij projekti, siguroi se panelet diellore do të mundësojnë ndriçim cilësor edhe nëse dielli nuk ngroh deri një jam rresht. Megjithse dukej sikur panelet ishin vendosur në pozitën veri perëndim, zyrtarët thanë se në fakt ato janë kthyer në jug perëndim në pikën që mbledh më së shumti rreze dielli. Po sot në Ferizaj u përurua vendosja e kontejnerëve nëntoksor, një projekt ky i realizuar së fundi në këtë qytet. Kontejnerët nëntoksor vlerësohen shumë më të përshtatshëm nga ata konvencional, për shkak të kursimit të hapësirës, nuk pengojnë qarkullimin dhe nuk ndotin mjedisin. Në Ferizaj aktualisht janë vendosur vetëm 15 sosh, por autoritetet thanë se ky është vetëm fillimi i investimeve mjedisore. Vendosja e kontejnerëve nëntoksor u mundësuan nga një shpërblim që komuna e Ferizajt e kishte fituar kohë më parë nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID për politikat e suksesshme mjedisore. Subjektet politike edhe sot ishin në lëvizje. Aktivitete parazgjedhore zhvilluan lëvizja vetëvendosje, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, Nisma Qytetare për Ferizajn dhe Partia Demokratike e Ashkalinjve të Kosovës. Në vijim transmetojmë raportet nga këto aktivitete. Një ditë para se të përfundoj fushata zgjedhore, kandidatit të vetëvendosjes për kryetar të Ferizajt Faton Topallit i erdhen për forcime nga jashtë. Disa të rinë ndërkombëtar nga Zvicra shpërndan fletushka në qytet duke i bindur qytetarët të Ferizajt me programin e Faton Topallit. Ky aktivitet i pazakonshëm e bëri kandidatin e vetëvendosjes të ndihet mirë dhe krenar në përfundim të fushatës. Ky është një thjesht një aksion simbolik dhe ne si lëvizje vetëvendosje po dojmë t'japim edhe një sinjal që vlerat cilat ne i përfaqësojmë, ligji, zhvillimi ekonomik, ngritja nivelit solidaritetit janë vlerat e mirëfillta evropiane me cilat pajtohen edhe kolegët tonë në Zvicër sepse janë edhe vlerat atij vendi. Miqtë zviceran të Faton Topallit thanë se ndihen të nderuar që kanë pasur mundësi që së paku disa ditë të kësaj fushate të vijnë dhe të mbështesin bashkëpunëtorin e tyre, Faton Topallin. Lëvizja vetëvendosje dhe kandidatët e saj po shihet qartë se i mobilizojnë njerëzit dhe i aktivizojnë. Ata dalin, flasin me njerëz, dëgjojnë hallet e tyre dhe arrinë që të sensibilizojnë për të dalën në zgjedhje dhe për të ndryshuar këtë pushtet. Ne jemi këtu për të dhënë një kontribut të vogël për lëvizjen vetëvendosje, duke i ndalur njerëzit në rrugë dhe duke u apërkujtuar atyre që kanë mundësi të zgjedhin partinë e cila do t'i zgjidhë problemet dhe hallet e tyre, e kjo është vetëvendosje, tha Andi Kunc. Gjatë tërë kohës qëndrimit me Fatonit në botën e jashtme, ne jemi angazhu edhe për jetën shoqërore të komunitetit tonë, edhe ato gjëra që kena mësu përvojën profesionale, po edhe artësimore që kemi nxënë atje gjithmonë për neve motivacion ka qenë çka është e dobishme për shoqërinë tonë, për komunitetin shqiptar në Zvicër, mirë po edhe për shoqërinë edhe vendin nam. Sigurisht se s'ka qenë qëllimi jonë me bo një karierë profesionale, ne kemë përvitu edhe, sigurisht edhe në aspektin e karierës profesionale, po qëllimi gjithmonë ka qenë çka mundët për prej përvojave zvicrane, qofshin ato profesionale, jetësore, arsimore, çka do të ishte dobishme për shoqërinë dhe vendin tonë nam, edhe si do të mundshim ato duke ja përshtat kushteve dhe rrethonave në vendin tonë nam. Drejtues të vetëvendosjes në Ferizaj e pranuan se aktiviteti sotëm në sheshin e qytetit nuk është që sjell vota për këtë parti, por ata thanë se përmes kësaj ngjarje deshën të tregojnë se njerëzit e vetëvendosjes kanë miqësi me politikan, aktor, gazetare, profesionistë të fushave të ndryshme që veprojnë në Zvicër. Në përmbyllje të fushatës zgjedhore, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës mbajti konferencë me gazetar. Ky subjekt politik kësaj radhe akuzoi partinë e pushtet PDK-n që po i keq përdor taksat e qytetarëve, duke shtruar rrugë me zhavar aty ku po kërkohet nga antarët e PDK-s. Kandidati i AK-s për kryetar të Ferizaj, Xhavit Zariçi, tha se partia rivale PDK s'po lë teknik pa e përdorur, veç për ta përfituar votën e qytetarëve të Ferizajt.
Spekulimet kinë se kandidati i aliansës zotë Gjavez Ariqi ka burgjën në ndërmarin pastërtia e që për mu dhe për gjithë qytetarët besaj që është pa pastërtia, sepse atë kemë pa pastërti totalen kuptimin e menaxhimit radhë parë nga sekretari degës Partisë Demokratike i cili nuk ka të bëjë absolutisht me një orit menaxhuese të ndërmarjes, po është një kukull që duhet të zyrtarizoj dirigjimet nga partia dhe të punoj për partinë duke punësu njerëz për çdo ditë jashtë letëshëm dhe duke marë parar nga komuna parat të taksa paguzve për shërbimet partijës. Drejtues të AK-s akuzuan po ashtu Partinë Demokratike të Kosovës në Ferizaj që po spekulon ndaj njerëzve të aleancës në Ferizaj. Iftoj qytetarët e komunës Ferizajt se ai zhavar blehet me parat e tyre dhe nuk ka nevoj të ashesin votën e tyre duke i hapë rrugë një qeverisje të korruptuar edhe për 4 vite, sepse asnjë të drejtë pastaj qytetarët nuk do të kenë që të ankohen për veprime jo demokratike, jo transparente, korruptive, kriminale e tjerë, kur vetë para prakisht e hapin rrugën një veprimit të tjilë. Gjdo qeveri komunale kushdo që tjetë e ka për obligim qytetarëve të vetë të ju sjellë infrastrukturën e nevojshme, të domosdoshme për jetë, rrugën, ujin, kanalizimin, dritën, ushqimin për ata që janë në raste sociale, e që kjo parti dhe kjo qeveri e banë vetëm në mujën e zgjedhjeve, respektivisht një javë para përfundimit ose para votimit. AK-ja në Ferizaj mohoi spekulimet që ky subjekt ka bërë marrëveshje me ndonjë parti tjetër për koalicion. Aktualisht, sipas AK-s, kjo parti e cila është e bindur në fitore, pret që elektorati vetë ta përkra maksimalisht në ditën e zgjedhjeve më 3 nëntor. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Partisë Demokratike të Kosovës. Bartësi i listës kësaj partie për zgjedhjet lokale në Ferizaj, Hajdin Abazi, i ka demantuar akuzat duke i quajtur shpifje, trillime dhe insinuata të kandidatit për kryetar të Ferizajt nga AAK, Gjavit Zariqi. Unë të e them publikisht se kjo nuk është e vërtet, për arsye se PDK-ja nuk ka financat që ti realizoj gjërat e tila, nëse këto punë janë duke i kryer kompetentet komunal, atëheraj do të drejtuhet atyre, të mbledh fakte dhe nëse ka shkelje të bëj pati në gjyqë. Por jo një punë që e kryer në institucioni komunal të adresoj partisë politike, përkatësisht PDK-s, sepse kështu realisht nuk mundet as aleunca për ardhëmërinë e Kosovës dhe as kush të përfitoj vota, po vetëm i rriton votuosit, i rriton elektoratin, sepse gjithë dinë se kjo nuk është e vërtet. Abazi i quajti të pavërteta, po ashtu edhe pohimet e aleancës për ardhëmërinë e Kosovës, se PDK po i blen votat, si që pretendon Zaliqi, duke i bërë thirrje atij që rastet i denoncojnë në organet e drejtësisë e jo të bëj propagandë. Mirë po, zoti Zariqi harron se me këte, si pas ligjit 3, ku paracitën 11 vepra penale për zgjedhjet elektorale, kjo paracet një krim, sepse shpifja, përpjekja për ta ndikuar, për ta afektuar elektoratin me gënjeshtra, është vepër e dënuar, që e dënueshme. Hajdin Abazi tha se Partia Demokratike e Kosovës në mbledhin e nesërme do të shqyrtoj vendimin për të ngritur padi për shpifje publike që AAK ka bërë kundrejt PDK-s, sepse kjo si pas ti është vepër penale. Abazi ndërkaq nuk i ka komentuar akuzat e AAK-s se ndërmarja publike pastërtia po i zbaton dirigjimet e partisë në pushtet dhe po i jep pasaj për shërbimet të veta para të taksapaguesve, duke thënë se kjo kompani është e pavarur. Ai i ka lënë të hapur mundësin që PDK të bëj koalicion me ndonjë subjekt tjetër nëse për këtë vendos kryesia qendrore. Shopping D.
Në kuadër të aktiviteteve të fushatës zgjedhore, dega LDK-s në Ferizaj priti një delegacion të sindikatës së pensionistëve në Ferizaj. Këta njerëz me moshë të shtyrë erdhën në LDK për t'i treguar kësaj partie se në zgjedhjet të sivjeshme do ta përkrahin maksimalisht duke ia dhënë atyre votën. Kandidati i LDK-s për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarça tha se subjekti i tij politik e ka hartuar tashmë strategjinë për t'i përkrahur pensionistët e kësaj komune. Ju premtojmë që do të jemi në funksion të realizimit të gjitha interesave të pensionistëve, do të bëjmë maksimumin për përkujdesjen ndaj kësaj kategorie të veçantë të shoqërisë, e cila në historinë e vet ka pasur njerëz që kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë në të gjitha sferat për organizimin e jetës, qoftë në arsim, qoftë në shëndetësi, qoftë në sfera tjera, për çka ne i falenderojmë për gjithçka që kanë bërë për komunën tonë dhe ju garantojmë se do të bashkëpunojmë për mirëqenje të përgjithshme e në veçanti për pensionist. Dega LDK-s në Ferizaj njoftoi se pas takimit me këtë kategori shoqërore, aktivitetet deri në ditën e heshtjes së fushatës do të vazhdojnë në lagje dhe fshatra të kësaj komune. Nisma qytetare për Ferizajn tha se ka punuar shumë që elektoratit të bëj ofertë unike dhe përfituesit e vetëm të jenë qytetarët. Kreu i NQF-s, Bashkim Fazliu, tha se në mungesë të komisionerve votën do ta mbroj përmes vëzhguesve të vetë në zgjedhje. Nisma qytetare për Ferizajn synon të angazhohet që qytetari të votoj i lirë, edhe pse si pasaj fushatën e kanë karakterizuar presionet të ndryshme. Mirë po pikrisht nisma qytetare për Ferizajn thot se ka dekonspiruar presionin e bërë edhe nga institucionet si KQZ dhe gjykatat, e në QF nuk do të lejoj që ky element negativ të ndikoj në zgjedhjet lokale. Kjo fushatë është karakterizu me presionin e ndryshme, qoftë të qytetarëve, ndaj qytetarëve ndryshme, qoftë ndaj kandidatëve besa, qoftë ndaj familjarëve kandidatëve në format ndryshme, po çka jashton peshën negative është edhe elementi që edhe institucionet janë përfshinë në këtë presion. Së të institucionës si KQZ-ja, themi, që janë bartës të procesit të organizimit të zgjedhjeve, institucionet tjera relevante si gjyqësori, qoftë PZAP-ja, qoftë edhe KPM-ja, Komisioni Pavor për Media, në një farë mënyre, unë i kam dekonspiru me këtë ministë qytetarë, me pesmorin këtë zgjede, i kemi dekonspiru si krem i organizum. Fazliu gjithashtu mohoi çdo mundësi për bashkëqeverisje me PDK-n, derisa nuk përjashtoi bashkëpunimin me të tjerët, por kjo do të varet nga qasja e tyre në programin e NQF-s. Sa i përket çështës koalicion, unë e përmenda se me PDK-n ne nuk bëjmë koalicion. Sot ne nuk jemi të interesuar me asgjë jetën një kancerin në Ferizaj, po të shakoni interesumën kësha nejtë aty, nuk kësha do farsh. Këtë aspekt me njës të korruptum, një nuk dhe të bashkëqeverisim në të armën. Nuk po para gjyka i asgjë, nuk dhe dhjet, me tre nëntorë do të tregohet fuqia elektorale edhe nisës qytetore për Ferizaj, edhe e subjekteve tjera, edhe konform asaj fuqia elektorale që do të amormi nga qytetarët e Ferizajt, ne do të vendosim, po në asnjë moment me cenu interesin e qytetarëve edhe votuesve të tonë. Nisma qytetare për Ferizajn tha se e çmon lart deklarimin e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mos keqpërdorimin e votës. Sipas Fazliut, kjo dëshmon që edhe faktori ndërkombëtar është i interesuar që zgjedhjet të jenë të lira. Partia Demokratike e Ashkalinjve të Kosovës e përmbylli sot fushatën e saj zgjedhore me elektoratin e vetë. Si pas të parit të PDAK-s, Danush Ademit, tubimi i sotëm nuk ishte organizuar që të kërkohej vota, me që elektorati me praninë e vetë tregoj se këtë do të votoj. Mirë po, kandidatët e PDAK-s për kuvend komunal duhet të kuptojnë se po marrin përgjegjësi. Ademi tha se që nga pas lufta, subjekti i tij i ka mbrojtur më së miri interesat e komunitetit që përfaqëson. Besoj që 99% do t'ja zhvatoj po mendoj.
shosh dhe kanë kuptu programën e PDAK-s. E kanë kuptu një herë për gjithmonë, kush do t'i vroni interesat e këtij komuniteti. Ashkalinjive të ardhur nga shumë qytete të tjera të Kosovës, i u tha se jeta e tyre do të ndryshojë edhe më shumë pas zgjedhjeve, e këtë e garanton bashkëpunimi i ngushtë me partinë e kryeministrit të Kosovës. Ky program përbën vetë qëllimin dhe vizionin. Përbën vetë visionin e PDAK-s. Po ashtu ky program apo të mesëm është prioritet i planifikuar nga konceptet e ideve të projekteve më të mira të mundshme për komunitetin Ashkalin. Në tubimin e fundit zgjedhor të PDAK-s, përveç votës për kandidatet e saj, Ashkalinjve i u tha që t'i votojnë edhe kandidatet e Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar në komunat ku jeton ky komunitet. Lajm Tërnava u ri zgjodh sot për të tretën herë mufti i Kosovës, kurse kryetari i ri i Kuvendit të Bashkisë Islame të Kosovës është zgjedhur Ajni Sinani. Sinani në këtë post e zëvendëson në ish kryetarin Gjabir Hamiti, i cili u shkarkua para 2 muajve nga kjo detyrë. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit, japim fund këtij edicionit të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionet tjera.